Drita si nën të fitoj për balë Balkanit. Strashi nisët këj fundit taci, do tjetë ai që do harkoj drejt zonës. Të lovia tje në 5 metër, shojmë kjo goditje është blokuar më pas temtimi. Dhe 1-0 Balkani, shënon Bajram Jashanica. I pari, mirë po mund tjetë goli më i rëndësishëm i Bajram Jashanicës në këtë sezon. Pasi me një fitore, këtu Balkani shkëputët në djeshëm nga vendët 2 dhe 3. E tani drita duhet të reagoj. Provon të lëviz para, Albin Pravashtica gjen hapësirë një arkimi i tij në shtyllën e dytë, Jashari me goditjen, Biport, një herë tjetër, bukur e ktheu topin Pravashtica, edhe goditja Jasharit. Me 6 lojtarë në zonë drita, vjen arkimi, rrezikshëm më shohim një tollovi aty, Pretenea Golici. Nuk lejon të befasohet, portieri veteran, e shojmë edhe një herë tjetër, e devijoj topin Edvin Kuq. Besnik Krasniqi. Almir Ajzera, i mundësia tani. Muarem Jashari e ka shansin, provon të gjej Ajzera rasti dhe 1-1 drita. Para Zogjës, Shkjane Gjilan, është Blindi Baftiju. Ja, e shojmë edhe një herë tjetër, Jashari për Ajzera, dhe më pas Baftiju. Që në këtë formë, ja del të gjej golin. Por çfarë topi Muarem Jasharit, kreativiteti i këtij njeriu është në hije pasi Besnik Krasniqi ka bërë shumë mirë tek Prishtina dhe drita dhe tani çfarë mundësi art për dritën. I mirë është kombinimi Blerim Krasniqi gjuan, nuk ka. Muarem Jashari nga distanca, Jashari me goditjen, vend është Enea Golici. Ja dhe një herë tjetër goditja me Domajtën. Të mira janë kombinimet e dritës fantastike në fakt Blerim Krasniqi, mundësia tani Krasniqi me goditjen, super gol! Drita në e përsi për balë Balkanit, një tiki taka intelektuale. E thash më herët, kanë qenë bashkë tek Gjiliani, tani Blerim Krasniqi i shënon Enea Golicit. Edhe njërë tjetër, kjo e djatë vrastare që gjenë 300. Perfekt Krasniqi. Bukur kombinimet, Blendi Baftiju e arrin topin, mundësi e artë për dritën, Baftiju, qojmë 3 lojtarë, aty çfarë, rasti tani, super Enea Golici. Qojmë edhe një rastin. Temtimi Muarem Jasharit i pritur nga e. Tahir e kërkon topin në shtyllën e dytë, vjen krosimi, tani rrezikshëm goditja në shtyllë. Shpoton Balkani. Edhe njërë tjetër harkim fenomenal i Besnik Krasniqit e Blerim Krasniqi, këlloj gjyshtari Shalja. Dhe këtu përfundon gjithçka, drita shënon fitore me golat e Blendi Baftiut dhe Blerim Krasniqit.